faqja e Ariut në zonat malore në Kosovë është bërë natyrshme. Kësaj radhe, Ariu ka zbarkuar në oborrin e një restoranti në Deçan. Mysafirët janë befasuar kur kafsha e egër u shfaq para tyre. E qetë dhe e uritur, Ariu vazhdoi rrugtimin e tij në fshatin Hulaj të Deçanit. Përndryshe, pamjet e bukura janë publikuar në llogarinë e Facebookut të restorantit Ermali.